Përshëndetje të gjithëve. Së pari, desha të thoja që ngemi në uniform, unë, Mirela, edhe disa goca tjera, jemi veshur gjitha me boshjellë sot të pakoordinuara faktikisht edhe me tapetin. Por nuk besoj që boshjellë është ngjyra e turizmit, apo jo, pasi turizmi është edhe i gjelbër tashmë, ashtu si shta edhe kolegu jënë Blendi Gonxha. Turizmi nuk ka të bëjmë vetëm me detin, turizmi ka të bëjmë me çdo cep të Shqipërisë. Dhe do ta nisja fjalën time me diçka që s'e kam të shkruar këtu, po tek dëgjoja kolegët dhe flisnim për sezonin e zgjatur, flisnim për zonat e reja turistike. Dua thjesht të ndaj me ju një zonë turistike që zoti kishte shkuar në mend askujt, Bulqiza. Bulqiza e minierave, e historive të trishta, e halleve të mëdha. Pas pak ditës, bashku me Blendin dhe me Dritana Golli nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit, ne do të prezantojmë një nga projektet më të mëdha dhe më inovatore të turizmit shqiptar, i cili s'ka të bëjë më as me zonat malore dhe as me zonat fushore apo ato bregdetare, po ka të bëjë me një zonë minerare, e cila do të revitalizoj dhe do të ngrej në një nivel tjetër një aset të vjetër të ushtrisë shqiptare të quajtur divizioni. Divizioni do kthehet në një nga nuklat më interesante të turizmit, pasi aty ne do të ndërtojmë një muze, i cili do të përfshi brënda hoteleri, do të përfshi brënda zona të tëra argëtimi. E kemi dizenjuar që tjetë një nga paintballet më të mëdhej në Shqipëri, por edhe në Ballkan, dhe që do të kthehet në një destinacion për të gjithë banorët e kryeqytetit që mund shkojnë atje vetëm për 30 minuta, sepse tashmë do të kenë edhe tunelin e Murizit. Kështu që e nisa nga një destinacion që askush nuk mund besonte që do kthehej në destinacion turistik, thjesht për të thënë që pjesa tjetër Shqipërinë e ka bekuar Zoti me aq shumë bukuri sa kudo mund të ndërtohen nukla turistike dhe ç'është ajo që është më interesante dhe më e bukur se cila ndryshe nga tjetra. Është gjithmonë kënaqësi që të mblidhemi këtu, është gjithmonë kënaqësi që unë të jem me kolegët e mi deputet, me kolegët e mi ministra apo kryetarët e bashkive, sigurisht ambasadorët e nderuar të cilët tashmë janë pjesë e skuadrës tonë. Nuk e di nëse në karrierën tuaj gjatë diplomatike ju ka ndodhur në vende tjera që të bëheni pjesë e një skuadre. Pra të bëheni pjesë e skuadrës së qeverisë, e skuadrës së pushtetit vendor, e ekspertëve të huaj, të cilët vinë këtu për të na ndihmuar dhe të kontriboni në një vend ashtu si vetë qytetarët e këtij vendi kontribojnë. Ka qenë një sezon turistik për të mbajtur mend. Ne i quajmë prova generale, u quajt ai i vitit 2023. Ky ishte një soft opening dhe patjetër 2025 do jetë akoma më i fuqishëm si sezon. Megjithatë, për të mos përsëritur të gjithë numrat që Mirela i tha dhe bëri mirë që i ndau, sepse ne mund të themi fjalë, po ato që ngelen dhe që janë të pakontestueshme janë shifrat, janë analizat që bëjmë pas sezonit dhe është e vërtetë që po mblidhemi tashmë në mes të tetorit, dhe e dini pse, sepse sezoni s'ka mbaruar akoma, mund të mblidheshim dhe në nëntor. Zyra ime, pra Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë, një nga ndërtesat, ndodhet pikërisht në sheshin Skënderbej. Dhe për t'ju thënë të drejtën, janë dy momente gjatë ditës, një kur unë duhet të dal nga zyra për të bërë takime është plotësisht e vështirë, sepse para derës në ministrisë, aty ku ndodhet Bunkarti, ka shindra turist, të cilët vazhdojnë dhe vinë dhe nuk kanë lidhje me sezonin veror, ato do të vinë dhe në dimër, dhe nga ana tjetër është kur ti je në sallat e mbledhjeve dhe je duke diskutuar, dëgjon zërin se tashmë ciceronet janë të gjithë paisur me mikrofon, të cilët shpjegojnë historinë e vendit tonë dhe ti shikojnë qindra njerëz të rinj në mosh apo në mosha dhe më të thyra që dëgjojnë me vëmendje historinë e një vendi që për ata ka qenë i paarritshëm. Fillimisht sepse ishte i mbyllur nga komunizmi dhe më pas sepse për Shqipërinë flitej vetëm keq. Dhe kishin frikë të vinin. Ndërkohë që sot flukset e turistëve padyshim
janë të pa parashikushme edhe nga vetëna. Kur e kemi nisur vitin, në Ministrinë e Infrastrukturës dhe Energjisë, kemi pasur një sër targetesh për të kapur nga njëra anë, dhe nga ana tjetër kemi pasur edhe disa parashikime të vendosura që kishin të bënin me numrin e automjeteve që do të përshkonin rrugët tona të reja, si që është Tuman Kashari apo edhe tuneli Llogaras, dhe nga ana tjetër, sigurisht, numrin e turistëve që futen nga ajri, që është edhe numri më i madh dhe i konsiderueshëm. Por, asnjë nga këto parashikime nuk ka qenë i përafërt, pasi të gjitha janë të kaluar me disa fish. Nga një janari dhe deri në 30 shtator të këti viti, pra vetëm në 9 muaj, në aeroportin Nën Tereza janë përpunuar 8.250.000 pasagjerë, ose 53.7% më shumë pasagjerë se në vitin 2023. Ndryshe nga gjitha vëndet, ne nuk krahasohemi me 5 vjeçar apo afatmesëm me 3 vjeçar. Krahasimet tona, po t'i shikoni, janë gjithmonë nga viti në vit. Pra, kemi pasur një rritje ekspansionale nga 2022-2023 dhe ashtu ka vazhduar dhe në 2024, 53.7% më shumë pasagjer në aeroportin ndërkombëtar të Rinasit. Në të njëjtën periudhë janë përpunuar në aeroportin ndërkombëtar të Rinasit 53.320 avion, ose thënë ndryshe 24.5% më shumë avion krahasuar me vitin 2023. Parashikimet që kemi bërë për numrin e pasagjerëve në aeroportin e Rinasit deri në fund të vitit janë 10.4 milion pasagjerë, por duke parë se çfarë ka ndodhur në 9 muajorin e parë, jemi të sigurt që edhe kjo shifër e planifikuar do të kalohet dhe i kalohet me disa fish. Nga ana tjetër, kini parasysh që parashikojmë që ky vit të mbyllet me 69.000 fluturime, të cilat janë shpërndar edhe gjatë vitit në mënyrë të barabartë. Jo ashtu si që kishim para vitit 2022, kur sezoni fillon të diku në fund të muajt qershor dhe mbaron të në fund të muajt gusht. Në një ditë të vetme në aeroportin e Rinasit, gjatë këti viti, kemi pasur 25.100 pasagjerë. Ndërko që numri destinacioneve të reja ka ndryshuar totalisht edhe brënda një viti. Nga 109 destinacione të reja që ne kishim nga aeroporti Rinasit në drejtim të Europës gjatë vitit kaluar, këtë vit kemi pasur 136 destinacione të reja. I gjithë kjo zhvillim me shifra entuziaste nuk ka ardhur kaq thjesht. I gjithë kjo zhvillim i infrastrukturës në vend ka ardhur i bazuar në një strategji të mirëfill të kombëtare, të cilën e kemi shpalosur bashkë me programin qeverisës në vitin 2021. Dhe me shumë krenari, unë e them gjithmonë këtë, i kemi shëndruar pik për pik. Jo vetëm me mënyrën se si është zhvilluar, pra projekte të dizenjuara dhe të hartuara në mënyrë të detajuar në një kohë të gjatë, të cilat janë implementuar për mes garave ndërkombëtare, por nga ana tjetër i kemi qëndruar me përpikmëri edhe kalendarit, kohës së dorëzimit të secilit projekt. Duhet thënë gjithashtu që edhe viti 2025 do të ketë një sërrisisht në infrastrukturë, por ajo çka është më e rëndësishme për industrinë e turizmit është dorëzimi i aeroportit ndërkombëtar të Vlorës, duke i dhënë Shqipërisë një nga aeroportet më të mëdha në rajon, me një pistë të kategorisë E, 3.2 kilometra, ku ne aspirojmë, synojmë dhe jam e sigurt që do ja dalim, që të fillojmë dhe të kemi dhe udhime transoqeanike, të cilat nuk do të limitojnë më as numrin e turistëve, të cilët sot vinë, por vinë përmes disa fluturimeve nga kontinentet e tjera. Gjatë këti viti kemi dorëzuar 24.5 km rrug të reja, por jo rrug nga ato dikushmet, rrug autostrada të kategorisë A, asgjë për të pasur zili apo asgjë ndryshe nga autostradat europiane. Këtë vit, së bashku me Kryeministrin Edi Rama dhe me kolegin time Mirela Kumbaro, ne hapëm
se fjala inaugurim nuk është se na pëlqen. Hapëm rrugën Thuman Kashar për përdorimin e të gjithë drejtuesve të automjeteve. Nga data 28 qershor, nga mbrëmja e 28 qershorit më sakt, që kjo rrugë u bë e disponueshme. Deri në 30 shtator, në aksin Thuman Kashar kanë kaluar 2.700.000 automjete. Një shifër kjo rekord edhe për autostradat e tjera të rajonit dhe jo më për Shqiprinë se si mendoj dikur. Ndërkohë që nga tuneli Llogaras, duke nisur nga 5 Korriku dhe deri me 30 shtator, kanë kaluar 715.198 automjete. Kështu që këto janë shifra të pakontestueshme. Këto janë shifra të cilat janë përgjigja e vetme për të gjithë ata që vazhdojnë të baltosin. Një vend i cili po lulzon në rang botror për sa i përket industrisë turizmi, i cili ka vëmendjen e plotë të të gjitha mediave ndërkombëtare dhe më besoni, ne nuk jemi si qeveri të mirë për të lobuar mediat e huaja që të na promovojnë vendin. Jemi shumë bio në këtë fakt, i kemi lejuar atyre që të marrin nga ky vend atë çka ata duan. Dhe Maldivet e Europës nuk është një nickname i shpikur nga qeveria, por nga mediat e huaja, apo edhe nga vetë vizitorët që po vinë tashmë dhe po e shijojnë nga afër vendin tonë. Gjithashtu, janë bërë të disponueshme një sër aksesh turistike, siç është ai Palas Dërmia apo Orikum Dukat, që do të vazhdohet me përmirësimin e tyre apo edhe me lidhjen që do të kenë me pjesë të tjera të rëndësishme të infrastrukturës rrugore, siç është tashmë lidhja e Orikum Dukatit me tunelin e Llogaras apo vazhdimi i rrugës të Jugut, diçka që e kemi premtuar. Ndërkohë që paranesh kemi një sër punësh për të bërë, një sër projektesh, duke nisur nga gara ndërkombëtare e segmentit tjetër të korridorit blu, Milot Baldren, një segment shumë i pritur nga e gjithë pjesa e veriu të vendit, jo vetëm për shkak të trafikut ditor të rënduar që u zgjidh një pjesë e mirë e ti me hapje në Thuman Kasharit, por edhe për faktin e zonave turistike që tashmë veri u ka. Unë diskutoj shpesh me Benet Beci për zona që dikur që ndronin të mbyllura për muaj e muaj, për energjinë elektrike në theth, ku sigurisht nuk kemi qenë të përgatitur për atë numër vizitorësh, që sot është me të vërtet gjithmonë në rritje dhe nga ana tjetër nuk jemi më në gjendje që ta mbajmë të mbyllur gjatë dimrit, pasi me njëherë sa po ne morëm pajisjet e duhura për të hapur edhe borën e asaj sasie që ka qenë shumë e vështirë me pajisjet që ne dispononim, thefi është bërë disponueshëm për të gjithë vizitorët shqiptarë dhe të huaj edhe gjatë periudhës së dimrit, kur bora në ato vise, arin, edhe mbi 2 metra. Të gjitha këto na kanë vënë përpara një përgjithësie të re, zona të reja turistike, krahina të cilat nuk e kanë pasur turizmin në tradit, kërkesa nga operatorë të ndryshëm, dhe të gjitha këto kërkojnë investime intensive, por mbi të gjitha investime të mirë studiuar. Sepse vetëm përmes investimeve të mirë studiuara ne do t'ja dalim që të ofrojmë shërbime të qëndrueshme, që nga ana tjetër do të jenë gjithashtu të disponueshme për një periudhë të gjatë dhe për të mos pasur ndërhyrje të herpaseshme, që do të krijonin kosto të shtuara, por nga ana tjetër edhe kampiere gjatë periudhës apo sezoneve turistike nuk janë të këndshme në ato zona. Një sfidë e madhe për ne ka qenë energjia elektrike gjatë vitit 2024. Ofrimi i saj në mënyrë të pandërprerë, duke pasur parasysh që për një periudhë të gjatë kohe, pra jo thjesht një ditë, në javën e dytë të tretë dhe më pas të Korrikut dhe më pas në javën e parë dhe të dytë të gushtit, kemi pasur konsum në nivel maksimal ose rekordet paprekura më parë. Thjesht për t'ju dhënë një krahasim dhe për t'ju bërë që të kuptoni, nata e vitit 3 është nata që konsumon më shumë i gjithë grupi abonentëve familjar gjatë asaj periudhe. Dhe zakonisht
Ky limit shkonte deri në 22 milion kilovator për dit. Në ndërkohë, 4 javët që u përmënda, java e 2 dhe e 3 e korrikut dhe java e par dhe e 2 e gushtit, kanë pasur konsum të përditshëm të vazhdushëm 28 milion kilovator në dit. Një shifër për t'ju thënë të drejtën që na ka vendosur në vështirësi, jo për shkak të sasive që duhet ofronim, sepse ky ka qenë një vit i mirë i drik dhe nga ana tjetër kemi bërë një optimizim të gjitha volumeve dhe atyre të importit, por për shkak të sasisë dhe sasive të transmetimit për më tepër, duke e vënë operatorin e shpërndarjes, por edhe operatorin e transmetimit në një situatë të vështirë e cila u kalua me sukses. Kemi akoma punë për të bërë? Pa tjetër. Ka vend për përmirësim? Sigurisht. Rëndësi ka që ne të identifikojmë të gjitha problematikat, edhe në stresin e numrave të vizitorve që janë, si që thash, të paparashikueshme deri tani nga ne, por nga ana tjetër duke e vënë veten në provë dhe duke i kaluar këto prova me sukses. 1500 punonjës kanë qënë në dispozicion nga data 1 maj dhe vazhdojnë dhe sot nga operatori shpërndarjes. Kudo në teren, të shpërndarë në mënyrat barabarta, por edhe të përqëndruar në ato zona ku ka pasur intensitet më të lartë dhe kërkes më të lartë. Në ndërkohë që është ulur në mënyrë të ndjeshëm, tregusi i ndërprerjeve elektrike në rjetë. Nga ana tjetër, përsa i përket investimeve të rëndësishme në ujësjellës kanalizime, sigurisht kemi për të shënuar disa element shumë të rëndësishëm. Janë dorëzuar dhe janë ndërtuar 8 ujësjellës të ri dhe 6 projekte për kanalizime dhe trajtimin e ujrave të ndotura, investimet e cilat të të ndikojnë në jetën e 210.000 banorve. Nga ana tjetër, kemi pasur një aksion intensiv i cili unë shpresoj shumë që do t'jap edhe rezultatet e para, që ka të bëjë me një akt normativ për mbrojtjen e ujrave larës. Ka qenë një proces që unë dhe Mirela kemi pasur shumë për zemër dhe kemi ndjekur vetë nga afër, ku janë kryer 2256 inspektime dhe rreth 250 subjekte të zonës bregdetare, por edhe të zonës Pogradecit prat Liçenit, kanë arritur që të zëvendësojnë gropat septike me impjantet e mirëfillta të përpunimit të ujrave të ndotura. Gjitha këto janë procese që shpeshherë vendosin edhe partnerët tanë për atë biznesit privat në një stres pozitiv. Por nga ana tjetër, unë duhet i falenderoj të gjitha ta që kanë treguar mirë kuptim dhe që na janë bashkuar, ndoshta edhe duke pasur vështirësi ndonjëherë, por që kanë kuptuar që pasuria me vlerë që vendi ynë ka, është padyshim natyra. Bregdeti, malet, kodrat dhe gjithçka tjetër. Dhe në rast se ne këtë nuk do ta mbronim bashk, do të humbim produktin ton primar të turizmit. Sigurisht që këtij produkti i shtohet e gjithë mirësia, bujaria, dispodumshmëria që shqiptarët kanë për të pritur dhe për të mikpritur mysafirët. Por mbi të gjitha, produkti ynë kryesor është ajo që ka Zoti na ka falur, bukuritë e kësaj natyre që duhen mbrojtur me çdo kusht. Shumë të dashur kolegë, miq, nuk dua të zgjatem më tej pasi kjo është dita e parë e hapjes së një jave, apo ndoshta më shumë se një javë, Mirela, të gjatë të aktiviteteve dedikuar turizmit. Si një periudhë për të kremtuar të gjitha arritjet gjatë këtij sezoni që unë them duhet ta përjashtojmë fjalën sezon tashmë, pasi turizmi në Shqipëri do të jetë 12 mujor. Ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen dhe shpresoj që të gjithë së bashku të jemi kontributor në këtë industri të re, po kaq të rëndësishme për vendin tonë. Faleminderit.